Sindikata apelit ka shpallur dënimin me burg efikas për tre të dënuar për pjesëmarrje në protestat kundër vendimeve në procesin gjyqësor Monstra. Ekspertët demantojnë pretendimet e liderëve të partive shqiptare se gjatë bisedimeve të përzhinos nuk janë trajtuar çështje që ta angojnë shqiptarët. Gazetarët vlerësojnë se VMR-ja dhe BDI-ja mbështesin mediat e afërta me to, duke mos lejuar zhvillimin e mediave të pavarura. LSDM-ja ka prezantuar 10 amendamente për Universitetin e Ri Damjan Gruev, duke theksuar se ky institucion do të shëndrohet në streh për punësimin e militantëve partijak. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar sërish në edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. 3 nga 10 të dënuarve për pjesëmarrje në protestat për Monstrën në Tetovë janë shqiptuar dënime me 4 muaj burg efektiv. 7 dënuarve të tjerë në këtë grup janë konfirmuar dënimet me kusht. Këto vendime të gjykatës së apelit në Gostivar pasojnë ankesën e prokurorisë publike e cila kishte apeluar vendimet e mëhershme. Gjykata e apelit në Gostivar ka shqiptuar dënime me burg për 3 nga 10 protestuesit për rastin Monstra në Tetovë, duke ndërruar kështu vendimin e gjykatës themelore të Tetovës, e cila e dënoi këtë grup me kusht. Këtë informat për televizionin Shenja e konfirmoi avokati i disa prej të arrestuarve Elvir Iseni, Ismen Nafiut, Fatmir Mehmetit dhe Betim Demirit, u janë shqiptuar nga 4 muaj burg efektiv, pas ankesës së prokurorisë publike, e cila nuk ka qenë kënaqur nga vendimi për dënim me kusht. Avokati Iseni se nuk do të ankimoj këtë vendim, pasi që dyshojnë se mund të ketë ndonjë epilog pozitiv. Të arrestuarit e tjerë për të cilët apeli vendosi që të konfirmoj dënimin me kusht, janë Mujdine Murli, Besir Zeqiri, Besnik Ibrahimi, Jetmir Iliasi, Gëzim Mamuti, Shashir Ismaili dhe Semir Abdia. Kujtojmë se gjykata themelore e Tetovës pati dënuar me kusht 10 persona të cilët akuzoheshin se kanë marrë pjesë në protestat e dhunshme të 6 korrikut në Tetovë. Të akuzuarit janë dënuar me kusht për 2 vjet e gjysmë, nëse nuk e përsërisin veprën. Në të kundërtën do të dënohen me nga 7 muaj burg. Në këtë protest u kërkua shpallje të dënuarve të Monstrës të pafajshëm dhe lirimi e dëmshpërblimi i tyre. Shkarkimi i prokurores Gordana Geshkovska dhe gjykatës për gjetse për rastin Monstra dhe ndjekja e tyre penale për keq përdorim të detyrës. U kërkua edhe dorëheqja e ish-ministre së brendshme Gordana Jankulovska për keq përdorim të detyrës zyrtare, pasi që menjëherë pas kapjes së të dyshuarve, ajo i cilsoi ato si autoret e vërtet të vrasjes së 5 fish në liçenin e Smilkovës. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka njoftuar se do të aplikoj strategji në 3 faza për pastrimin e listës zgjedhore. Nën kryetari KSZ-s Recep Prokopuca shpjegon se në fazën e parë do të krahasohet lista e Ministrisë së Punëve të Brendshme me listat e 10 institucioneve të tjera shtetërore, ndërsa në fazën e dytë do të angazhohen ekspertë të shkencave informatike. Metodologjia e Komisionit Shtetëror Zgjedhor për pastrimin e listës së votuesve do të zhvillohet në 3 faza. Kontrolli i votuesve në teren është faza e fundit dhe do të kontrollohen vetëm personat të cilët do të figurojnë vetëm në listën e një institucioni dhe nuk do të figurojnë në listat e tjera, sqaron për televizionin Shenja nën kryetari i KSZ-s Recep Prekopuca. Në fazën e parë, siç sqaron ai, KSZ do të krahasoj listën e MPB-s me listat e 10 institucioneve të tjera shtetërore, ndërsa në fazën e dytë do të angazhohen ekspertë të shkencave informatike. Faza e dytë, pra, do të kemi 3 ekspertë të teknologjisë informatike, të cilët do të punojnë krejtësisht veç me detyrë të njëjtë, me metodologji të njëjtë dhe që të shohim a do të kenë rezultat të njëjtë. Pas kësaj faze, nëse Komisioni Shtetëror Zgjedhor gjatë krahasimit të dhënave në përbazat has në të dhëna të dyshimta, atëra të dhëna të dyshimta do të kontaktojmë me organet përkatëse dhe do të kërkojmë sqarim. Nëse edhe pas këtij kontrolli do të ketë ende paqartësi për një person, atëherë KSZ do të bëjë kontrole në teren. Nëse emri një personi gjendet në listën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, por nuk gjendet në listën e asnjë institucioni tjetër, atëherë ai emër është i dyshim. Dhe ne do të drejtohemi te organi përkatës, i cili ka dhënë ato dokument në bazë të të cilit është në listë, dhe nëse ende pas drejtimit tonë
nuk hiqe ndyshimet, atëherë shkojmë në kontrol në teren. Faza e pare kontrolit të listës e votuazve do të filloj nga dita e hën, më së voni deri më 20 shkurt, Bashkimi Evropian do të dalë me një vlerësim zyrtar nëse janë plotësuar kushtet për mbajtje në zgjedhjeve parlamentare më 24 prill, për çka kusht kryesor janë pikërisht pastrimi listës e votuazve dhe ligji i medjave. Ekspertët demantojnë kreun e BDI-s Ali Ahmeti, i cili ditë më parë tha se në bisedimet e përzhinos dhe grupet punuese nuk është biseduar për tema etnike, gjithësisht për shqiptarët. Sipas tyre, në këto bisedime ka pasur edhe shumë pika dhe tema të tjera që kanë të bëjnë me sistemin dhe krizën politike dhe që drejt për drejt i tangojnë shqiptarët. Ekspertët demantojnë kreun e BDI-s Ali Ahmeti, i cili ditë më parë tha se në bisedimet e përzhinos dhe grupet punuese nuk është biseduar për tema etnike, gjithësisht për shqiptarët. Albert Musliu, i cili në cilësinë e ekspertit ishte pjesë e grupeve punuese kur u hap tema e marrëveshjes së Ohrit, thotë se mbi të gjitha vetë kjo pikë dëshmon se edhe shqiptarët kanë zënë vend në përzhino. Përveç kësaj, Musliu thot se në këto bisedime ka pasur edhe shumë pika dhe temat të tjera që kanë të bëjnë me sistemin dhe krizën politike dhe që drejt për drejt i tangojnë shqiptarët edhe pse si tema nuk kanë prefiks etnik. Do më thënë ka shumë pika cilat kanë të bëjnë me interesat e populatës shqiptare në veçanti, se më përgjithsi edhe marja institucioneve është, mos marja institucioneve është në interes të shqiptarve. Modeli zgjedhor, gjithsesi, për atë bisedo është edhe kishte prononcime edhe në publik, edhe nga liderët shqiptar, për modelin a shkot me një njësi, a do shkot me gjash njësi, mënyre votimit diasporës. Në të gjithë janë këto çështje që kanë bëjnë me komunitetin shqiptar. Ndërsa me shqiptarët, çdo pikë e marrëveshjes përzhinos, mire edhe çdo pjesë e raportit të privesë, kanë bëjnë edhe me shqiptarët, që edhe ne jemi taksa pagues në këtë shtet. Si Musliu, ashtu edhe ekspertët e tjerë, në shumë raste kanë numëruar njësër temash të cilat ishin pjesë e marrëveshjes së përzhinos dhe grupeve punuese, për të cilat do të duhej të interesohen liderat shqiptar, por që shumë prej tyre nuk u shfrytëzuan. Në mesin e tyre është përfolur shumë edhe drejta e vetos së zëvendës ministrave nga radhët e VMROs dhe LSDM-s, e drejt kjo të cilën aktualisht nuk e gëzojnë zëvendës ministrat shqiptar nga radhët e BDI-s. Deklarata e Ahmetit erdhi një ditë pasi kreu i PDSH-s Mendu Thaçi u kërcënua se partia e tij do t'i braktisë grupet punuese pasi sipas tij në to nuk janë hapur çështjet që i tangojnë shqiptarët. Gazetarët vlerësojnë se ndarja e fundit e parave nga buxheti shtetëror për televizionet ProVMROs tregon edhe njëherë për diskriminimin që u bë televizioneve dhe mediave të qera shqiptare. Sipas gazetarëve, qeveria ka për qëllim që të realizojë projekte maqedonase, duke tentuar që të pengoj fuqizimin e mediumeve shqiptare të cilët do të informonin opinionin. Të dhënat e fundit sipas të cilave qeveria ka ndarë miliona euro para të popullit për mediat maqedonase, tregojnë për diskriminim të hatashëm që po u bë televizioneve shqiptare kundrejt atyre maqedonase. Kështu vlerësojnë gazetarët Isen Saliu dhe Naser Selmani, sipas të cilave qeverisë nuk i konvenon që të ketë televizione të fuqishme shqiptare. Gazetari Isen Saliu thotë se ky pushtet dhe kjo qeveri ka për qëllim të realizoj projekte maqedonase dhe ato nuk mund t'i realizojnë po të kishte mediume më të fuqishme shqiptare të cilat do të informonin opinionin dhe do t'a sensibilizonin më tepër për planin që po bëhet. Diskriminimi i televizioneve është vetëm një segment i diskriminimit medial që ju bëhet mediumeve shqiptare në Maqedoni, sepse e njëjta gjë nëse jo edhe më keqen është edhe te gazeta dhe mediumet tjera. Kjo një farë mënyre reflekton pozitën e përgjithshme të kësaj qeverie ndaj shqiptarëve, e cila realisht shqiptarët i konsideron, i trajton si qirajin në këtë shtet që duhet vetëm të, që vetëm kanë obligime ndaj shtetit, ndaj buxhetit, kurse shteti dhe buxheti nuk ka obligime ndaj tyre. Ndërkohë kryetari i SHGM-s Naser Selmani vlerëson se BDI në qeveri është kukull dhe i vetmi qëllimi pranisë së saj në qeveri është që të legjitimoj pushtetin e VMROs të mbroj interesat personale dhe grupore të krerëve të BDI-s. Unë jam i bindur që VMR-ja asje pyet BDI-n për këto mjete që ndanë në media, e asje BDI-ja interesohet për mediat në gjuhën shqipe.
E vetmia gjë që intereson BD-s në qeveri është ndarja e tendereve dhe interesave koruptive që kanë me vëmëron. Të presin media shqipe se BD-ja do përfaqësoj interesin e tyre në qeveri është diçka e pa imagjinueshme, sepse ato njerëz nuk janë në gjendje as të përfaqësojnë interesin e dikujt e as të parandalojnë vëmëron që të harxojnë mjetet tona të buxhetit për qëllimet e propagandës partijake të VMRO-DPMNE-s. Selmani po ashtu thekson se BD-i në qeveri nuk është as përfaqësuese e shqiptarëve as që mund të promovoj vlerat e një shoqërie demokratike, sepse sipas Selmanit, mjetet që përdor VMRO-ja nga buxheti është që të kontrolloj dhe të korruptoj media. Nga ana tjetër Saliu shton se BD-i vazhdimisht kërcënon dhe bën presion ndaj medjave shqiptare, duke paralajmëruar padi ndaj tyre. Sipas Saliut, nevojitet një organizim i mirëfillt i mediumeve të pavarura shqiptare për të bërë strategji se si të përballen me këtë, edhe me diskriminimin financiar, por edhe me presionin që bën pushteti ndaj tyre. Lesi dhe më dorëzoj propozim liq për media deri tek ndërmjetësi Peter Van Houte, i cili më pas do të duhet që propozimi ta prezantoj para partive të tjera pjesëmarrëse në bisedimet për të kalimin e krizës politike. Takimi i paralajmëruar i grupeve të punës për sot është prolonguar për nesër. Nuk dihet se çfarë të re mund të zgjidhë propozim ligji i LSDM-s, i cili është përgatitur në bazë të propozimeve që i ka dhënë Van Houte, sepse pas takimeve të gjeshme në kabinetin e kryeministrit teknik Emil Dimitrie, VMRO-DPMNE ngelet në qëndrimi se ligja aktual për media është zgjidhje e mirë dhe se nuk ka nevojë për ndryshime. Për post pastrimit të listës zgjedhore, edhe ligji i medjave mban pezu idejnë për datën e zgjedhjeve më 24 prill. Deputetët e LSDM-s kanë prezantuar 984 amendamente për plotësimin e propozim ligjit për themelimin e Universitetit të ri Damian Gruev. Opozitarët vlerësojnë se qëllimi i VMRO-s dhe BD-is është që të krijojë një institucion tjetër për të punësuar simpatizantët partijak. Ndërkohë edhe PDSH-ja ka akuzuar BD-in se po përkra krijimin e një universiteti ku do të diskriminohen shqiptarët. Shkelja rregullores për punë, akuza për regjim, fyerje në baza profesionale dhe partijake, ky është debati që sot u zhvillua në Komisionin për Arsim, në të cilin temë kryesore është themelimi i Universitetit Damian Gruev. I gjithë spektakli me VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s u zhvillua për shkak se partia opozitare ka propozuar 984 amendamente, ndërsa kryetaria e komisionit nga radhët e VMRO-DPMNE-s, Olga Nedelkovska, propozoi që fjalimet e deputetëve të kufizohen si në seancë plenare. Sipas Zoran Iljovskit nga VMRO-DPMNE, me amendamente LSDM ka për qëllim që të bllokojë këtë ligj. Taka dhe nemojte, ju dëshironi kaos të bëni këtu. Nuk mund të referoni në diçka që nuk është. Ju duhet ta thyeni rregulloren e punës. Nëse dëshironi atë ta bëni, tregoni se në bazë të cilit nën të rregullores e bëni atë. Pse nuk e kufizuat Talat Xhaferin kur heshte dhe lexonte poezi gjatë ligjit për pranitellat? Shiglet në vashet e namera. Është i dukshëm qëllimi juaj që nëse nuk miratohet ky propozim ta bllokoni punën e këtij komisioni. Ne si shumicë qeveritare dëshirojmë të jemi konstruktiv që të gjitha propozimet e juaja në një afat të caktohen. LSDM ka akuzuar VMRO-DPMNE-n dhe BD-in se vendimet i kanë sjellë pa vendim të bordit për akreditim të universitetit dhe pa elaboratin e këtij bordi me të cilin do të arsyetohet hapja universitetit të ri, ndërsa deputeti i VMRO-DPMNE-s Zoran Iljoski tha se nuk e din nëse ka elaborat, madje nuk ishte edhe një kuri për përbërjen e bordit për akreditim. Zoshtu ne e podnesin. Pse nuk është dorëzuar deri tek deputetët elaborat për formimin e universitetit? Po ashtu, ku është vendimi i bordit për akreditim ku jepet mendimi për universitetin e ri? Pse ende mbahet në sekret për bërje e bordit për akreditim? Ti e vavështo ne poçnuva da diskutirat. Ata as pak nuk fillojnë të diskutojnë për amandamentet që i dorëzuan. Unë nuk jam kryetari i komisionit, por atë nëse ka elaborat duhet ta bisedoni me kryetarin e komisionit. Nuk i di emrat e bordit, u thash që nuk jam kryetari i komisionit. Gjatë këtij debati të ashpër, nuk u inkuadruan BDI dhe PDSH, por nga PDSH, deputeti Orhan Ibrahimi u drejtua gazetarëve duke thënë se BDI po e kontrabandon këtë universitet. Ai tha se kanë dorëzuar 3 amendamente me të cilat kërkojnë që gjuha shqipe të jetë gjuhë pune në këtë universitet. Sa amendamentet e tona kanë të bëjnë me fillimisht emërtimet, për shkak se emërtimi është çështje e simbolikës që drejt për drejt
na tregon se kush është pronari i këtij shteti. E dyta kërkojnë që gjuha shqipe të jetë gjuhë pune në këtë universitet, që është edhe kategori kushtetuese, natyrisht edhe përfaqësimi i drejtë dhe adekuat që rrjedh drejt për drejtë edhe prej vetë në rast se do të bëhet gjuha shqipe si gjuhë zyrtare. Komisioni për arsim nuk filloi të diskutojë për pikat e rendit të ditës, pasi deputetët e opozitës maqedonase vazhdimisht kërkonin fjalime procedurale, ndërsa pas tensioneve të vazhdueshme mes deputetëve, seanca u ndërpre dy herë. Drejtorët e policive nga Maqedonia, Serbia, Kroacia, Slovenia dhe Austria janë marrë vesh sot në Shkupë që të realizohet projekti për regjistrimin elektronik të çdo migranti i cili kalon nëpër të ashtuquajtrin korridor ballkanik. Migrantët, të cilët japin të dhëna të rreshme ose nuk posedojnë dokumente, nuk do t'ju lejohet kalimi. Çdo migrant i cili tranziton nëpër korridorin ballkanik do të regjistrohet. Kjo me qëllim menjanimin e rreziqeve. Në takimin e përbashkët mes drejtorëve të policisë nga Maqedonia, Serbia, Kroacia, Slovenia dhe Austria, u vendos që standardizimi i sistemit të regjistrimit të filloj me njëherë. Drejtori i Biros për Siguri Publike, Goran Savovski, tha se migrantëve të cilët japin të dhëna të rrejshme ose nuk posedojnë dokumente, nuk do të lejohet kalimi. Se soglasime dhe kene o kod në potrëbë. U pajtuam se është më se nevojshme të bëhen përpjekje për standardizimin e regjistrimit të migrantëve, të cilët kalojnë në për koridorin balkanik dhe të vendosen kriteret të përbashkëta të cilët migrantët duhet i plotësojnë gjatë kalimit. Personave të cilët nuk kanë dokumente ose japin të dhëna personale të rrejshme, nuk do t'i mundësohet tranzitimi. Në rast mos funksionimi ose dëshnimit të regjistrimit, nuk ka një plan B. Mirë po, Savovski garanton se regjistrimit do të ketë sukses. Pa tjetër të ketë sukses, nuk kemi zgjidhje tjetër. Nga ana tjetër, zëvendës drejtori i policisë austriake thotë se në Austri, si iniciatore e këtij regjistrimi, ka funksionuar strategjia. Ai thotë se Austria është e gatshme t'i ndihmojë Maqedonisë për instalimin e aparaturës së regjistrimit. We've put up a rather robust system on the border of Austria to Slovenia. Kemi vendosur një sistem mjaft efikas në kufirin ton me Slovenin. Gjithashtu kemi vendosur 2000 nëmpunës policor dhe 1000 ushtar të armatës son. Qëllimi është që të detektohet personi i cili dëshiron të migrojë në vendin ton. Kjo aparatur është shumë e rëndësishme me qëllim shkëmbimin e informacioneve. Vlerësojmë vullnetin e Maqedonisë dhe shprehim gatishmërinë për ndihmë teknike dhe me personel gjatë javëve dhe muajve të ardhshme. Përfasues të policisë greke nuk ishin të ftuar në këtë takim. Vendimi për regjistrimin e migrantëve vjen pas pritjeve se pas kalimit të sezonit dimror, do të rritet numri i migrantëve që kërkojnë azil në vendet europiane. Ndërkohë 26 persona shtetas të Bullgarisë kanë mbetur të lënduar mbrëmjen e djeshme kur autobusi me të cilin kanë qenë duke u dhëtuar ka dalë nga rruga. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22 në rrugën magjistrale Kriva Palanc-Rankovs. Shoferi autobusit 48 vjeçari Lubomir Lazarov nga Bullgaria ka humbur kontrollin mbi autobusin që e ka drejtuar në të cilin kanë qenë 43 udhëtar, me çka autobusi ka dalë nga rruga duke goditur në një dru. Nga goditja 5 persona kanë marrë lëndime të rënda, ndërsa 21 të tjerë kanë përfunduar me lëndime të lehta. Policia në mëngjes ka njoftuar se të lënduarit janë dërguar për kurim në spitalin e Kriva Palanc-s. Të gjithë të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetë. Në rajonin e Kumanovës është instaluar jetiri mobil nga kompania OneWeb. Drejtuesit e kompanisë kanë theksuar se në këtë mënyrë janë përmirësuar shërbimet në mënyrë të konsiderueshme. Qëllimi i ndërtimit të këtij rjeti mobil është që shfrytëzuesve t'u ofrohet shfrytëzim i mirëfillt i teknologjisë 3G. Kompania OneWeb ka ndërtuar rjet të ri mobil në rajonin e Kumanovës, me çka në mënyrë të konsiderueshme janë përmirësuar shërbimet dhe përvojat e shfrytëzuesve. Në këtë rajon janë përfshirë Kumanova, Kriva Palanca dhe Kratova. Qëllimi i ndërtimit të këtij rjeti mobil është që shfrytëzuesve të ju ofrohet shfrytëzim më i mirëfillt i 3G teknologjisë në të gjithë vendin, por edhe qasje të rjetit 4G. Tek shfrytëzuesit e modeleve tarifore VIP në Kumanov, Kriva Palanc dhe Kratov varet rritje prej 30% të përdorimit të rjetit 3G, ndërsa rjeti 4G ka rritur 270% rritje të përdorimit. Ndërsa tek përdoruesit e modeleve tarifore të One, 70% rritje ka shfrytëzimi i rjetit 3G. Prandaj kemi bërë përmirësime në rjet në mënyrë që të plotësojmë nevojat e këtyre shfrytëzuesve për komunikim pa kufi. Me bashkimin e One dhe VIP në entitetin e ri OneWeb,
kemi krijuar një kompani me kapacitet të lartë investues dhe jemi obliguar që të zbatojmë teknologjitë më të fundit në vend. Sot me krenari ju zbulojmë rezultatet e para të këti investimi që e filluam në ndërtimin e rrjetit të ri mobil. Një vit prej sot, do të jemi zgjedhja më e mirë e shfrytëzuesve të Maqedonisë. I dyti në planin e përmirësimit të rrjetit do të jetë Shkupi për shkak të numrit të lartë të shfrytëzuesve. Para 4 muaj shkuan dhe VIP shpallën bashkimin e tyre. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ka deklaruar se konfliktet politike në Kosovë po dëmtojnë të ardhmen e vendit. Kryeministri serb ka thënë se vendi nuk mund të bëhet parking për refugjatë. Transportuesit në Preshev kanë protestuar kundër vendimit që vetëm një kompani të transportojë refugjatët. Ndrojmë temë të informacioneve. Në raportin e fundit të përgatitur nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon, kritikohet politika konfliktuoze ndërmjet pushtetit dhe opozitës në Kosovë. Vlerësohet se ngjarjet e dhunshme po dëmtojnë zbatimin e marrëveshjeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sidomos për krijimin e asociacionit të komunave serbe. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ka shprehur shqetësimin për konfrontimet në kuvendin e Kosovës ndërmjet pozitës dhe opozitës, duke vlerësuar se këto zhvillime kanë kontribuar në shtyrjen e disa aspekteve të marrëveshjes ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Në raportin e tij theksohet se kjo situatë e paqëndrueshme ka ndikuar sidomos për formimin e asociacionit të komunave serbe në Kosovë. Raporti i përgatitur nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon përfshin periudhën nga 16 tetori i vitit të kaluar deri më 15 janar të këtij viti dhe do diskutohet më vonë gjatë këtij muaji në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Raporti vënë në dukje se periudha është shënuar me ndërhyrje të vazhdueshme me pengimin e funksionimit të Parlamentit të Kosovës nga ana e deputetëve të opozitës, të cilët po protestonin pjesërisht për shkak të marrëveshjes së miratuar në gusht të vitit 2015 në kuadër të dialogut në mes Beogradit dhe Prishtinës me ndërmjetësimin e BE-s. Përdorimi i vazhdueshëm i dhunës dhe retorikës nxitëse nga ana e opozitës është arsye për shqetësim serioz. Veprimet e tilla janë të papranueshme dhe nuk kanë vend në një shoqëri demokratike, dhe ato mund të kenë ndikim negativ për Kosovën, ka thënë Ban. Sipas tij, duke treguar angazhim të konsiderueshëm ndaj sundimit të ligjit në Kosovë, kërkohet veprim i shpejtë dhe vendimtar për të siguruar vendosjen e plotë dhe funksionalizimin e gjykatës speciale. Luna që Komisari Europian për politikë fëqinësore dhe zgjerim Johannes Hahn kam vlerësuar se Serbia ka bërë hapa të mëdhenj në rrugën antarësimit të bashkimin Europian, ka arritur disa qëllime strategjike dhe shpreson se edhe pas zgjedhjeve do të jetë përkushtuar ndaj reformave dhe normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën. Ai ka theksuar se është me rëndësi që kontestet bilaterale që Serbia i ka me disa antar nuk pengojnë procesin antarësimit të saj në bashkimin Europian. Edhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Europian ka thënë se Kosova ka bërë progres në fusha të ndryshme, por kjo nuk mjafton. Luna që gjatë fjalimit të saj para deputetëve të Parlamentit Europian është shprehur se Kosova është një vend që është orientuar ka bashkimi Europian dhe se duhet të ndalë dhunën në institucionet e vendit. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se Serbia nuk do të jetë parking për migrantët dhe se nuk do të jetë në gjendje të strehojë qindra mira syresh. Ai ka thënë gjithashtu se Serbia është e gatshme të marrë pjesë në sistemin e shpërndarjes së migrantëve me numrat e përcaktuara nga BE-ja, ndonse nuk e ka këtë detyrim, ashtu siç e kanë vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Ne jemi më të ndershëm se shumë vende anëtare, të cilët kanë marrë para nga gjermanët dhe nga Bashkimi Evropian kur kanë pasur nevojë, kurse sot nuk përfshihen në zgjidhjen e këtij problemi në mënyrën e duhur. Neve parat nuk na duan, ne mund të strehojmë një numër njerëzish, por qindra mira migrant, këtë Serbia nuk e përballon dot, ka thënë Vučić. Serbia vazhdon të përballet me valën e vazhdueshme të migrantëve nga lindja e mesme, të cilët arrin përmes Greqisë dhe Maqedonisë. Ata shfrytëzojnë kufit e Serbisë me Kroacinë dhe Slovenin për të deportuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Transportuesit privat, të cilët në muajt e fundit kanë transportuar refugjatët nga lindja e mesme përmes territorit të Serbisë, protestuan sot në Preshev kundër vendimit të qeverisë serbe
me të cilën për të veprimtari kanë autorizuar vetëm transportuesin Lasta. Protesta e sotme ishte spontane, por si pas transportuesve të revoltuar, më vonë protestat e tyre do t'jenë më radikale për shkak sa ata janë të pakënaqur me faktin se shumë familje do të mbeten pa punë. Ne nuk kemi qenë të gjithë në këtë biznes më parë, blema autobus, prandaj nuk e dim se çfarë të bëjmë me të. Ne nuk e dim se kush është përgjegjës për këtë, nëse është Andrej Vučić, vëllai i kryeministrit serb Aleksandar Vučić, apo dikush tjetër, por ne duam që të punojmë, ka thënë Živojin Janković, njëri nga transportuesit. Protestuesit kanë theksuar se për ata nuk paraqet problem që edhe transportuesi Lasta të transportojë refugjat, por ata vetëm duan t'u jepet mundësia për ta bërë të njëjtën gjë. Teksa ka patur reagime të forta nga të gjithë shtresat e shoqërisë për ndryshimet e planifikuara në fushatën e sigurimeve shoqërore të ndërmarra në kuadër të reformave të qeverisë në Greqi. Edhe punonjësit në sektorin e shtypit ditën e sotme kanë nisur një grevë 24 orëshe. Me thirrjen e bërë nga Federata e Gazetarëve të Greqisë në kuadër të grevës në vend, janë ndërprerë publikimet në kanalet televizive publike dhe private, agjencitë e lajmeve, stacionet e radiove dhe web-faqet e lajmeve. Ndër të gjitha theksohet se janë anuluar dhe konferencat për shtyp ku vjet në dukje se për shkak të grevës, ditën e nesërme nuk do të shtypen gazetat. Marveshja e propozuar për mbetjen e Britanisë së Madhe në Bashkimin Evropian pas referendumit është korrekt për Britaninë dhe 27 shtetet partnere, kështu tha sot presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Ai theksoi se propozimi është po ashtu korrekt për Parlamentin Evropian. Ai më tutje ka shpjeguar se Komisioni Evropian, që është trup ekzekutiv i Bashkimit Evropian, e ka mbështetur propozimin e paraqitur dje nga presidenti i Bashkimit Evropian Donald Tusk, pasi Komisioni Evropian ka punuar për sa afërt me të çështje. Kryeministri britanik David Cameron tha se plani i presidentit Tusk tregon progres real dhe se ka gjasë që si kryeministër të zhvilloj fushat për mbetje të Britanisë në BE para referendumit që pritet të organizohet në muajin qershor. Kërkesa e Londrës për transformim të antarësimit britanik në Bashkimin Evropian e ka intensifikuar gjendjen e trazuar në Bashkimin Evropian për shkak të fluksit më të madh të migrantëve prej luftës së dytë botërore. Gjykata egjiptiane të mërkurën anuloi dënimet me vdekje ndaj 149 personave të akuzuar për vrasjen e policëve. Gjykata e apelit ka pranuar ankesën e të akuzuarit të dënuar me vdekje me akuzat për vrasjen e policëve në sulmin mbi turmën e njerëzve në stacionin në Kerdasa, në afërsitë të Kairos, konfirmohet për agjencinë Anadolu. Gjykata urdhëroi një rigjykim dhe anuloi dënimin me 10 vjet burg për të akuzuarin e dytë të njëjtit rast. Prokurorët i ngarkojnë të akuzuarit për sulm ndaj stacionit të policisë në Kerdasa në vitin 2013 pas përmbysjes së presidentit të parë të zgjedhur në mënyrë demokratike Mohamed Morsi. Gjatë këtij sulmi u vranë edhe disa policë, që nga përmbysja e Morsit autoritetet egjiptiane kanë nisur fushat të egër ndaj përkrahësve të tij, në të cilën vranë qindra dhe ndaluan mijëra njerëz. Qeveria egjiptiane akuzon grupin e Morsit, Vllazërinë Myslimane, për kryerje të sulmeve ndaj forcave të sigurisë dhe në fund të vitit 2013 e shpalli atë si organizatë terroriste. Vllazëria Myslimane mohon akuzat të qeverisë duke pretenduar se merren me format e aktiviteteve paqësore. Të nderuar shikues, ne këtu po ndajemi kaq për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.